shpinë, ja kanë vrodhe edhe mocet. Tjetra, kam bojnë tërvis në verivën e Mitrovicës, një grum, ka të regu për herë të parë, burrin e ka posë doktar, hynë në internet e shef një këthimin në Kosovë filmin që kemi bo, ashtë su e desh shqip. Tha Milaim, për herë të parë po të tregoj, kur kam shku, tha me morë, ku fomën e burrit tim në morgë Traovecit, burri jam, tha, nuk e ka posë krytë. Kryte ka post në keset najlonit. E tash, ashtë foj i këti brezi? Nuk ashtë foj i këti brezi, foj kujnë ashtë? Ashtë foj i politikanëve tonë kriminel, që nuk kanë shku me naqu neve klas me klas, me mojt ligjerota me fmit tonë, me nxënësit tonë, më ju tregu çka ka bërë Serbia në këtë vend. Dhe mbi bazën e kësaj blejti sa dush si biznesmen produktet të Serbisë, kur hën ai djali, ajo vajza thotë më fal, po në këtë produkt nuk e blej. Ka në Gjakov, në supermarket, në Gjakov, kur mrena ati supermarketi nuk ka hyrë një produkt i Serbisë. Do me thonë, na duhet me kriju vedije në njerëzve tonë, që ku shkon me, ma bojnë mu, nuk muj me jetu në pa plazma, plazma keksa, po qështë mundesh me jetu? Shife, e kena bojkotu Serbinë, për herë të parë i kemi të regu Serbisë që na të bojna kaps. Edhe kena bo kaps, ja kemi bëjt nëmë.